Falëndërime tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bi më të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin Alayhi Salam, familën e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm dhe mbi gjitha ta që e ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Lëzër dhe motra, sëtë inshallah do të flasim rreth një teme që nuk e humë kur aktualitetin, një teme e cila ka të bën me një kriz të cilën e përjeton edhe është duke jetu njerëzimin barë, kisha me thonë, po sidomos ne ymeti islam e mbrenda ti pa dyshim se edhe popullu ynë edhe kombi ynë shqiptarë. Fjala është pra për krizën e të lexuarit, krizën e shoqërimit me librin, atë e cila kisha me thonë se neve edhe na ka definu si ymet. Tu e pas parasysh se dihet botrisht se ne jemi ymeti i ikreut, jemi ymeti i porosisë së parë që i ka zbrit Muhammedit a.s. e që ka qenë ikre, ledzo, studio, hulumto, gjitha këtu në emër të Zotit. Ja se nifemi si ymet i tillë, edhe pa dyshim se me shekuj të tërë, ky ymet e ka arsyetu këtë epitet edhe këtë titull të çmushëm që e ka. Edhe e dim se vërtet, kur kanë vepru në bazë të asaj që ka porosit ky libër, pra, libri Allahu Xhaleshanuhu, kur ka vepru ky ymet në bazë të asaj që ka porosit Muhammedi Alislam në hadithet e ti, në porosit e ti, e gjejmë se vërtet ka qenë ai që ka prije në të gjitha poret e jetës. Ky ymet në të kaluaren, si ka harru kur pra këto porosit që porosit Allahu Xhaleshanuhu. Kur nuk i ka harru ajetin që Allahu porosit edhe thot heljes të villedhine ja'lemune vë ledhine la ja'lemun, a janë të barabart, a mund të barazohen ata të cilët din me ata të cilët nuk din, e dituria nuk arrihet post për mes ledzimit e studimit të thellë. Po ashtu kjo Allahu Xhaleshanuhu na ka porosit në Kur'an dhe ka thonë innema jakhsha Allahe min ibadihil ulema, vërtet, frigën, frigë respektin, dronë, Allahu Xhaleshanuhu nga robrit e ti ja kanë vetëm djetarët, me plot kuptimin e fjales që të din, dhe hëtë me pas dronë, dhe Allahu Xhaleshanuhu janë ata të cilët janë të ledzushum, ata të cilët janë të ditur. I pa dituri nuk din për dro, as prej insanit e as prej Zotit Xhaleshanuhu, për fat të keqë. Pra ndaj po them, sa e sa prej porosive që i gjejmë në Kur'an, që Allahu na thret pra në ledzim, në studim, në hulumtim, sa e sa prej haditheve, el hikmetu dalet ul mu'min, fa enna wajedeha, fa hua eula biha, urtësia është e humbura e muslimanit, e besimtarit, thot pejgamberi al-Islam, ku do që ta gjenë ate, është më i pari që i takon, ta merë ate. Pra, kretë këtu, pa dushim që nuk arrihen, duke fjetur, nuk arrihen, duke u koncentru me fmi e me tri e me plesh e me gra e me bura, vetëm në Facebook e në Instagram e zdi shka e gjëra këtu të cilat mujra mi numru e të cilat po e dim se vërtet logaritën si arritje bashkohore edhe sa e sa gjëra të tjera të teknologjisë bashkohore por të cilat neve jemi dëshmitar që shumë ken janë duke e mashtru edhe duke mendu se janë duke ledzu, duke mendu se janë duke informu e gjëra këtu të cilat tën e dim se kur ma pak nuk është ledzu se sa që është duke u ledzu tani për tani. Edhe për atë po them, vërtet, është e udhës që se cili prej nesh pak më undal me meditu edhe me mendu ma thellë. Sidomos kur o fjala e prinderve për evlat të tyre, sidomos të e pas parasysh se gjdo civilizim është ngrit me kalimin e kohës duke u koncentru mas pari në rëndësin që i kanë dhën aspektit të edukimit edhe arsimimit të fëmijëve, të gjeneratave cilat pritet me ndërtu të cilat pritet që ato vërtet të ngrisin qytetrim edhe civilizim. Prandaj, po them se edhe në të kaluarën sa e sa dhe hëtë tentativa jënë bo, madje edhe jo vetëm në institucionet shkollore e arsimore, po edhe në për institucionet të tjera e që më kara me ledzu se një prej inisiativave para të sa viteve në Shtetet e Bashkuarat Amerikës kishte qenë që e kanë marrë një inisiativ që të gjitha dhe më hënë ordinanca që kanë bojnë me mjekimin e dhëmbëve, dhe më hënë dentistëve, i kanë furnizu me literaturë prej më të ndryshmes që ka të bënë me fëmijë.
Çdo ordinancë që ka instu, jo vetë pronar, po shteti si shtetë, si projekt me një fjallë shtetëror, i ka furnizu të gjitha ordinancat me literaturë të ndryshme për fëmi, edhe çdo fëmi e dim që s'ka fëmi që s'ka nevoj me shku të dentisti, a medaljen për ordinancës për pas që ka lexu gjatë pritjes në të njëjtën kohë edhe është furnizu me ndonjë prej titullve, cilët gjithsesi shumë shpet janë kompenzu prap tjertë edhe janë sjellë. Pra edhe logaritet një prej hapave që post të tjerve kuptohet që vërtet kanë ndiku pra në aspektin e ngritjes së vedijes, në ngritjen e vedijes së dëmës të generatave pra që vinë. Pra, vërtet i shkon e udhës që se cili prej nesh të preokupohemi pak me gjendjen e fëmijëve tanë. Të preokupohemi se vërtet sa janë fëmijët tanë duke lexu, apo sa janë duke qëndru në Facebook e në këto të cilat vërtet janë bo problem i madhë me të cilin nëse nuk mirëm i serioz. Edhe si institucione, po edhe si familje, edhe si prindër, vërtet unë kam frikë se do ta kemi një të ardhme jo të pëlqyeshme. Kur fjalat e literatura, të libri, të bibliotekat, të librarit, e këto të cilat ne e dim se vërtet janë kulturë, janë qytetërim i yni, janë e kalueshme e jona, vërtet e dim se ky ummet ka qenë ai cili kanë ngrit institucione me plot kuptimin e fjalës. Kanë ngrit do thot librari e kanë ngrit do biblioteka të cilat vërtet janë regjistruar e të cilat nuk do të harrohen e ngritja e shkollave e universiteteve të cilat mos flasit do thot për universitetet më prestigjioze që janë universiteti i parë në botë i Kajravanit e Ezheri e sa prej universiteteve të tjera që i kanë ngrit ky ummet e që kanë ngrit vërtet gjenerat pas gjenerate njerëz të cilët pra vërtet i kanë shërbyer më shkurt njerëzimit mbar. Por jashtë realitetin e kemi të ktill që sot po duhet me cek shambuj të të kalushmes, po pak po kemi prej atyre që kanë bëjnë me kohën e tashme. Ka qenë një prej djetarëve, një njeri dhe që ka qenë, jo djetarë, por pasanik, por i cili vërtet e ka qmu dijen, edhe në Mosul, në Mosulin e të sotshëm të Irakut, ka qenë Ebul Kasim El Museli, i cili e ka ngrit një bibliotek të madhe, e cilin e ka furnizu me tituj që kanë egzistu në atë kohë. Po në të njëjtën kohë e ka dhuru si vakf me një fjalë për studentët edhe për nxënësit. Po e veçanta e saj që ndoshta nuk e gjejmë tjetër kund që ka ndodhur është se ceket se në atë bibliotekë çdo nxënës edhe student që ka hyrë spari i është dhënë një sasi e fletëve edhe penda për shku edhe për të marrë shënime. Po në të njëjtën kohë ky njeri do të thotë ka caktuar edhe një buxhet të veçantë për studentët edhe nxënësit që janë të varfër e cilët kanë ardhur prej shteteve tjera për studiu, për të hulumtuar në këtë bibliotekë e që u a ka mundësuar edhe aspektin e qëndrimit pra ditë edhe net të caktuar në këtë qytet. Këtë këto dhe janë ato cilat vërtet i hasim që po në të njëjtën kohë edhe një Ali ibn Jahja në qytetin e Bagdadit ngjajshëm me këtë, më vonë ka vepru edhe e gjejmë se po në atë kohë kur vërtet e dim se si ka qenë gjendja në vendet e tjera dhe në kontinentet e tjera, në atë kohë vetëm në Bagdadin asaj kohë ka pasur më shumë se 36 biblioteka mashkut publike, e në të njëjtën kohë mbi 100 librari vetëm qyteti i Bagdadit i ka pasur, e që flet për një gjendje dhe për një realitet, çfarë ka qenë pra i leximit dhe i interesimit për aspektin e leximit e shkencës kështu me radhë. Po ashtu kur është fjala e asaj se sa i kanë dhënë dietarët edhe ulemat përpara rëndësi leximit e studimit e kështu me radhë, vërtet një dietar i talentuar me një rast është pyetur edhe i thënë, si nuk po ngopesh se lexuari? Ai u përgjigj, dua që jetën ta jetoj më shumë se një herë. Njeriu pra që nuk lexon, ndoshta asnjëherë nuk e jeton jetën, por ai që mirret me lexim të vazhdueshëm padyshim se pra e jeton më shumë se një herë jetën që Allahu xhashan ka furnizuar me të. Po në të njëjtën kohë një prej dietarëve të hershëm gjithashtu kishte qenë tepër i dhënur pa pas leximit edhe me një rast pasi që të smuret bëhet operacion prej zemrës edhe por në njëjtën kohë ai njeri si kur i smut si i shëndosh kur s'kishte mujt me paramendu veten se do të rinë dhe do të qëndron duke mos lexu, por vazhdimisht duke lexu. Edhe mjeku e konstaton se mos edhe leximi mos është do ta përkeqëson gjendjen e tij. Edhe kërkon prej studentëve të tij kur vinë me vizitu dhe i thotë që thuni që mos lexon gjatë kësaj kohe, le të pushon se ka nevojë për pushim se operacion i ran me një fjalë në zemër. Prandaj edhe në këtë rast ky njeri i drejtohet mjekut dhe i thotë, nëse kërkon të qetësohem, më lër me librat e mia. Me një fjalë qetësimi im
A, do të bëhet kur unë lexoj. Nëse nuk lexoj, në atë moment unë nuk e ndij veten mirë. Edhe në ato momente unë me një fjalë nuk do të jem pra i qetë. Po në këtë aspekt, një poet bërhat anglez gjatë një debati me një të pasur i tha: ti mund të kesh pasuri më shumë se unë, por unë jam më i pasur se ti, sepse unë kam një nën që më lexon libra. Një nën që vërtet po them se ndoshta neve sot, edhe babë në të njëjtën kohë, po ju mungon fëmijëve tanë sot. Fëmijët tanë vërtet kanë nevojë me pas nënat të cilat u lexojnë libra, të cilat i porosisin me lexim të librit, të cilat u rrin gati, u atërhekin vretin, i kontrollojnë mashkurt e sende dhe mirën pra me ta, e jo me i lanë gjithë ditën, veç të jemi në rahat, dhe të mirën ata me Facebook e me gjera këto të cilat për fat të kesh, të ne dim se si e kemi gjendjen. Ja se të e pas për asysh pra, krejt këtë rëndësi që i ka dhonë Islami, librit, të leximit, të studimit, e librarisë, bibliotekave, kështu me radhë. Ne dim se vërtet edhe ka arrit në vise të shumta edhe ta çrënjos tansisht analfabetizmin. Madje kura fjala edhe e Spanjës së sotshme, e cila e dim se më së tet shekuj ka qenë Endelus, në sundimin Islam, në atë kohë një prej orientalistëve i quajtur Roz njofton se çfarë gjendje ka qenë në Endelusin Islam edhe çfarë ka qenë në Evropën tjetër, edhe tregon për gjendjen e dohet shkrimit edhe leximit, edhe thotë: në Andaluzin muslimane nuk gjeje asë një njeri që nuk din të shkrim apo këndim, kurse në Evropën e asoj kohë, përveç disa prithrinve, asë kusht tjetër nuk din të shkrim dhe këndim. Ky ka qenë pra realiteti që ka qenë në Andaluzin, që ka qenë tetë sheku shtetë Islam. Edhe po them se vërtet janë porosi të cilat kisha me ftu vetën spari, po edhe juve që të thellohemi pak edhe të meditojmë rreth kësaj çështje. Le të mendojmë dhe le të shohim si e kemi gjendjen ne në familje tona, si e kemi gjendjen në shkolla tona, si e kemi gjendjen dhe në universitetet tona, gjëra cilat na për çdo ditë lexojmë dhe ndëgjojmë se krejt pajtohemi se nuk e kemi gjendjen mirë. Kjo gjendje padyshim se nuk përmirësohet pas duke u marrë pra me studimin e thellë të fenomenit edhe të kësaj smundje, po mandej edhe me ndërmarrjen e hapave konkret që vërtet ta shërojmi pra realitetin e shoqërisë, e sidomos të fëmijëve e të rive tanë, e që vërtet të mbjellim kulturë të leximit, të mbjellim kulturë të vizitës së bibliotekave e të librarive, të mbjellim kulturë pra të angazhimit edhe marrjes me librin, edhe në shtëpi, edhe në rrugë, edhe në autobus, edhe në aeroplan, edhe kudo që të jemi. Këto i ka pas ky ummet. Këtë duhet me e përtri, këtë duhet inshallah bidh një lah edhe së cili prej nesh me vepru në këtë drejtim, e që ne në jundë rasisht edhe fola për këtë temë, sepse besoj që një të njëjtën kohë e dini që në këtë xhami prej 96-s neve e kemi inicu një bibliotekë apo një kuranotek të xhamis, e cila ka dhesht Allahu xhërshan prej vitit në vit, jemi mundu me furnizu edhe sa kemi mujtë, pra fërsisht tani kemi arrit dikun 2400 tituj e sa ekzemtar, që janë prej se cilit ma shumë se ka 3-4 ekzemtar, prej se cilit liber, i kemi sot, por e cila vërtet vazhdon e logarist me qenë e varfur. Vazhdon me pas nevojt shumë të madhe, sidomos po them se vërtet synojmë me i grumbullu të gjitha tituj që kanë të bëjnë me shkencën e teologjisë islame. E kuptuat edhe me shkenca tjera islame, sepse po them se tek ne ekziston shkenca e teologjisë islame, por edhe ekzistojnë shkenca tjera islame e prej të cilave është edhe historia, edhe gjeografia, edhe matematika, edhe astronomia, edhe mjekësia, dhe gjitha shkenca tek ne janë islame. Gjitha shkencat që janë në dobi të individit, të familjes, e njerëzimin barë, ne i llogarisim se janë shkenca islame pa dyshim. Prandaj edhe vërtet jemi mundu edhe kemi bo sa kemi bo deri sot. Unë ju shaftu sot sëtin prej jush që mos me u largu prej gjami i spas gjumos, pos me u kthy në të majt e me vizituë biblioteken që e kem, e cila është vizitu më është prej më shumë se 3.000 studentave që kanë marrë deri tash libra të ndryshëm, e të cilat mbahen normal, si dihet, dy javë, kthehen prapë kështu me radhë. Por unë në të njëjtën kohë kam mendu që sot, ndoshta pa kërkes, si ju ka ndodhë, ndoshta ndo njëherë në gjami, por me ju kërku që me përkroh edhe materialisht këtë bibliotekë t'juven, e që vërtet mundohemi, pra ka edhe shumë tituj që na mungojnë, edhe nga teologjia islame, e të cilët synojmë inshallah me grumbullu gjithë tituj ka do që ekzistojnë në gjitha trojet shqiptare. E që nga dalë, nëse vërtet gjejmë njerëz siç përmenda shembujt të pasanikëve, të biznesmenëve, e të njerëzve të cilët vërtet
Pra e kanë dert librin e shkencën e editurin, po është, nuk është diçka e paarritshme. Juftoj që sot me aq sa kemi mundësi vërtet të kontribuojmë të gjithë, po në të njëjtën kohë edhe ta vizitojmë bibliotekën që kemi këtu të xhamisë tonë. Na bëni halal e qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu samiun majid.